Realitetet Kosovës, ha? Prishtinës. Realitetet Kosovës, një lagjë Prishtinës e cila po heqë shumë, për shumë banor Prishtinës, jesh vozitës nga sës i veturave, është vërtet e vështirë, si do mos gjatë muajve të verës përshka këtë numrit të matë të veturave që vinë edhe për pushime këtu në Kosovë, por më të rënduar situatën po e bën komuna kur pikërisht punët më të mëdha po i le për verë. Edhe në fakt kemi parë jo vetëm Prishtinë, por duket gjithë Kosovën ka pasur punime që janë bërë vazhdueshëm edhe në periudhën e verës, janë hapur. Do të mund ta fajsojmë edhe komunën në agron për shkak se është ndoshta periudhë më përshtatshme për të punuar. Por që vërtet po shkakton kaos. E vërtet po shkakton kaos, mandej një problem i madh është edhe te kompanitë, që thjesht nuk janë të përgjegjshme ndoshta në raport me kontratën edhe një punë që do duhet të përfundonte ta zënë për një muaj pas zgjatet edhe ndoshta edhe për një herë. Aq kështu që po e shohim se çfarë po ndodh në disa prej rrugëve. Edhe po e rikthejmë vëmendjen edhe sot te lagja Muharrem Feza, një prej lagjeve me më shumë di probleme po mduket infrastrukturore. E kemi pasur edhe si histori, kemi pasur edhe mysafir në studio, kemi diskutuar për të. Po shkojmë tash atje dhe shohim se çka ka ndodhur në ndërkohë apo jo. Po sepse është parashikuar që ditët e para të shtatorit të jetë qarkullimi më normal që do të mund të ndodhte në atë rrugë, por realiteti është krejt ndryshe. E shohim në historie, po gjithashtu ka të bëjë edhe me parqet që nuk është janë në një gjendje shumë të mirë. Për disa muaj, shumë rrugë të Prishtinës ishin të pakalueshme për shkak të punimeve. E në shumë rastet të tila, këto punime nuk u përfundua në afatet ligjore. Njëjtë po ndodh edhe me punimet tek platoja e këtyre komplekseve banesore në lagjën Dardania. Rregullimi i kësaj hapësire ka filluar në mars dhe ende nuk është përfunduar. Në 1 mars ja ka nis punimet. Në punimet kanë qenë jo të kënaqshme për neve, me qenë se si biznes që ka jemi, po flasë në emën biznesit, jemi dëmtum shumë, mi po në përgjithësi janë zhargit punimet, s'kanë qenë bashkë me regullë dhe kështu mirë është punu, në përgjithësi me folë realitetin, mirë po vënesa ka pasë shumë. S'kemi mujtë më fornizu për shkak hyrjes, asë firma tjera s'kanë mujtë me depërtu më rëndësin në këti e kësaj lagjës. Juve si banorë, sa e marë për asyshë dhe kërkesat e juaja? Kërkesat tonë se e marë për kana komunës, se e marë asë kanarë me napabili, asë me vizitu, asë me pa asë bizneset në përgjithësi. Këto biznes është i dëmëtumë. Mirë po... Po banorëve që fa probleme? Banorëve në përgjithësi në kanal dritët, në terë, ka pas rrasë që ja u kanë ngre qanë të të fenë dhe këse me qenë kemi problem shumë lagje jo në të ndërdani edhe në përgjithësi ka mujtë më krykja më shumë ashtetë. Banorët ankohen edhe për cilësi të ullët të atyre punimeve që janë përfunduar. Se zotit jemi konë qdo herë dëmtu me feme, me ferime, me punojnës edhe nuk e kanë punu mirë. Parëzit urgju një mishteri dhe së zotit këtë e më shumë me kry e me konë me gjithë desanë. Që të para t'i ku je e më shumë. Zdisë mu i kam edhe të një mishumë, dhe sa që nuk i kam para pa do senë. Ma miru kam pas dasë rafë edhe këtë pjesë në këtu, po kemë problem me mishteri, dhe se kur vjenë si me tafë, për e, nuk është sigur, është doa. Nuk kemë qërë qëtë një? Edhe qëndrim Arifi nga organizata INPO, e cila e monitoron fushën e prokurimit publik të komunës e Prishtinës, thot se asnjë projekt nuk kryhet brenda afateve të përcaktuara me kontrat, e njëjtë po ndodh edhe me punimet në rrugë. Tash problematika kryesisht është e koncentruar në dy sfera, e para është në keq planifikim të komunës, sepse ju gjithherë këto vënesa ndodhin për fojnë e operatorëve ekonomik, kryesisht janë për fojnë e komunës Prishtinës, sepse nuk i planifikon projektet të njërën më të mirë të mëshme, sidomos në aspektin e lirimit të hapësirës publike nga prunat private, por e duhet të regulosh qështjen e pronësisë në një projekt caktuar, e pastaj të hapësh procedurat të tendere dhe të fillojnë punimet. Edhe pjesa e dytë lidhet me keq menaxhim të komunës Prishtinës. E dim që si cila kontrat është them, elementi patekalueshëm e mënimi menaxherit kontratës, si cila kontrat e ka
së po ku një menaxher dhe në disa raste kur kontrata është më komplikuar them për nga angazhimi, zakonisht bëhet një komision mbikëqyrës i cili për detyrë po bashkëpunimin me menaxher dhe ndihmën në menaxherin e kontratës. Mirë po, ajo që shohim në teren, ka keq menaxhim. Në mesin e këtyre projekteve të vonuara, prinë rruga Muharrem Feza, e cila do të duhet të dorëzoj si projekt i përfunduar në fillim të shtatorit, por punimet fillestare ende nuk kanë përfunduar. E për më keq, edhe ato projekte që kanë përfunduar nuk janë pranuar teknikisht për shkak të gabimeve gjatë punimeve. Ju mund ta shihni këto afër është edhe rruga Hakim Ramadani, ju mund ta shihni vetëm vendosjen e kubzave në parë mënyre. Është përtorë keq, po më mirë kanë qenë kur kanë qenë ato kubzat e vjetra që janë demoluar dhe vendosur të reja. Është përtorë keq. Mbos informatat që kemi, ky projekt nuk është pranuar teknikisht ende, kryesisht shkaku i tyre. Parku në lagjën Arbëria është projekt i ri i komunës së Prishtinës, por ujitja e bimeve dekoruese nuk është planifikuar me kohë dhe për instalimin e ujitjes është ndërhyrë pas përfundimit të projektit. Por edhe tash, bari dhe pemët janë në gjendje të keqe. Kemi parë që është ndërhyrë aty dhe me të parë këtë gjendje jemi interesuar të atim se pse është bëra e ndërhyrë, pse janë prerë pjesë saktuar të parkut dhe përgjigja ka qenë që komuna ka të shtuar ose nuk ka arritur ta planifikoj ujitjen e pemëve dekoruese aty që ka qenë nëse nuk ka bëj mbi 400 pemë dekoruese në atë park. Planifikuara janë në mbjell, mirë për nuk është paraforu ikja dhe është doshër pasit përfundoj gjithë projekti, komunës të bjën në mend që ato pëmë kërkojnë u ikje dhe të prishet të ndërhyjet në atë projekt në njërë që të sigurohet u ikja. Ju mund të shkoni atjeti shrejni pjesët ku janë demoluar, ato janë munduar të riparohen, mirë po cilësia riparimit ju edini që nuk zgjohet shumë dhe atë shihet më njëherë pasojë se si ka dështuar dhe të ajë riparim në pjesë saktuar. Problem shtesë në mes të bashkëpunimit të komunës së Prishtinës me qytetarët është edhe mos zgjedhja e këshilleve përfaqësuese të secilës lagje, të cilat tash e 8 vite janë jo funksionale. Komuna nuk ka qenë interesuar të zgjidhë këto këshilla sepse është ligjërisht e obligueshme. Ne gjatë komunikimit përdishëm me qytetarët, ata edhe drejtuan në zyrat tona, mirë po edhe na kontaktojnë pothuajse çdo ditë dhe e shohim që nuk ka komunikim me të qytetarëve. Rasti konkret në projektin që vetëm sa falën pak më parë, qytetarët nuk janë dëgjuar dhe nuk janë konsultuar as për formën dhe as për lokacionin e parkut. Se sa do të zgjasin projektet e rregullimit të rrugëve dhe sa do të rikthehet pamja e gjelbëruar këtij parku në Arbëri, zyrtarët nga Komuna e Prishtinës nuk janë përgjigjur.